Përshëndetje shikues të televizionit publik, ky është edicioni i orës 22, në vazhdim ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Vizita e paralajmëruar e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është shtyrë për pjesën e parë të vitit ardhshëm, njofton zyra e kryeministrit. Vizita e paralajmëruar për në nëntor është shtyrë për në pjesën e parë të vitit ardhshëm. Që nga marja e detyres 8 muaj më par, kryeministri Kurti ka zhvilluar vizita zyrtare në qendra të rëndësishme përëndimore si Bruxelles, Paris e Vienë, e që do të vazhdojnë edhe në qendrat të tjera vendi marse, përfshirë Washingtonin, thuhet në njoftimin e qeverisë. Këtë vizit e kishte paralajmëruar vet kryeministri në një seancë të kuvendit në shtator, pasi u raportua se ju kishte refuzuar viza nga ambasada e SBA-s. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dhënë 8 përgjigje në 8 pyetjet më të shpeshta për masat e reja anti-Covid. Në një postim në profilin e tij në Facebook, kreu i qeverisë ka treguar hollësisht se pse po shtrëngohen masat në një kohë kur gjendja epidemiologjike në Kosovë është më e mira, jo vetëm në rajonin e Ballkanit Perëndimor, por edhe në Evropë. Sipas tij, masat e miratuara nga qeveria pasqyrojnë në një kompromis mes dy ekstremeve, duke u detyruar të kërkojnë vaksinimin me të paktën një dozë për ata që dëshirojnë të hyjnë në territorin e Republikës së Kosovës. Tutje kryeministri Kurti ka shkruar se qeveria merr vendime për masat anti-Covid ekskluzivisht mbi baza shkencore dhe shëndetësore. Shkenca e epidemiologjisë dhe historia e epidemeve dhe pandemive na tregojnë se derisa të vërtetohet një rast i një sëmundje në një vend të caktuar, ajo sëmundje me gjas do të ishte përhapur tashmë për te kufive të ati vendi, dhe se shpejt në Kosovë mund të kaloj një gjendje shkëllqyeshme epidemiologjike në një gjendje të rëndë. Të gjitha masat e tjera kufizuese do të lirohen në momentin e parë që të ketë mundësi. Gjithmonë pa rrezikuar jetën e shëndetin e qytetarëve, ka shkruar ndër të tjera kryeministri Kurti. E kryetari i Shoqatës së Gastronomëve të Kosovës, Petrit Klokoqi, ka kërcënuar qeverinë se mund të shkaktoj krizë ekonomike për shkak se nuk po i respekton kërkesat këtij sektori. Ai përmes një postimi në Facebook ka shkruar se në çdo vend të botës vaksinimi nënkupton funksionim të lirë të jetës, përveç në Kosovë ku vaksinimi nuk nënkupton asgjë. Qeveria Kosovës dhe institucionet relevante për asnjë moment vetëm nuk e përkran dikasterin e gastronomisë në mbietesën e tyre. Megjithatë, pafije turpi ulën në kafeteri dhe presin shërbimet e tyre. Bëhuni gati ta korrni atë që mbollët, ka shkruar Klokoqi. Ndonë se ende asnjë rast i variantit të ri Omikron nuk është konfirmuar në vendin tonë, as Kosova nuk mund të jetë imunë ndaj këtij varianti të koronavirusit. Ekspertët shëndetësor vazhdojnë të bëjnë apel të gjithë qytetarëve që të vaksinohen me dozat e kompletuara të vaksinës në mënyrë që të mbrohen edhe nga ky variant që tashmë ka alarmuar gjithë Evropën. Varianti i ri Omikron po përhapet në një masë më të madhe duke prekur grup moshat e mesme 40 vjeç. Sipas infektologut Shemseddin Dreshaj, përkundër kësaj, Ministria e Shëndetësisë duhet të marrë masa në raport me kufizimin e lëvizjes, por jo të mbyllë vendin. Mendoj se jo vetëm Kosova, por krejt bota ka mësuar shumë nga pandemia Covidit. Ndaj masat dhe hapat e ardhshëm që duhet të mirën janë më tepër në raport me kufizimin e lëvizjes e jo me mbylljen. Ndërsa kryetari Federatës së Sindikatave të Shëndetësisë në Kosovë, Blerim Syla, tha se varianti Omikron do të përhapet me një shpejtësi të madhe edhe në Kosovë. Edhe Syla mendon se duhet të ketë masa rigoroze, por jo mbyllje. Varianti i ri i cili është ka paraqitur Omikron është ka afrohet, definitivisht shko me mërinë Kosovë dhe nëse masat nuk mirën adekuat, unë i ku po disa masat që i kanë marë të cilat dorën zemrë nuk më kanë pëlqy, sepse të futet mas 3 janarit kjo e bjen që të lijet lirëshëm edhe në ju e dini mirë bëllë që kretë Evropa po thuj që tash i ka identifikur raset e para. Aja në që ka dit kretë pra Omikron një është transmitohet shumë shpejt, por për fatë mirë dhe me tash nuk kemi indikacione që është maj keqë sësa Delta. Por, cilë është varianti që ne duhet me pushtu
do më thonë të kemi kontrola rigoroze se kush përna vjen pjesë jashmi, a janë të vaksinuar ata njerëz, e jo t'i marrin vaksinat të në raport që shpobojnë, dhe kjo duhet të vendoset me njerën para festave. A i ka kërkuar që të vaksinohen sa më shumë dhe të vazhdohet me vaksinim edhe me dozën e tretë. Ndonë se ka rifiluar vaksinimi në Kosovë edhe në fundjavë, gjatë shtunës nuk është par numëri madhi qytetarve duke u vaksinuar në salën njëtetori në Prishtinë. Madje në 24 orët e fundit janë dhënë vetëm 1.999 doza të vaksinës kundër COVID-19. Numëri vogël i qytetarëve janë paraqitur gjatë së shtunës që të marrin vaksinën në salën njëtetori në Prishtinë pas rifilimit e vaksinimit në vikend. Doktoresha Adelina Gashi nga Qendra Kryesore Mjekësisë Familjare në Prishtinë ka kërkuar nga qytetarët që të marrin vaksinën duke e konsideruar shpëtimin e vetëm nga virusi. Unë mendoj si apel, si profesionaliste, shëndetësore, mendoj që duhet akoma ende murit. Vaksinimi, do me thonë, është dera jonë, është mbrojtja jonë në këtë katrahurt madhe që na ka ndodhë, që ka përfshirë dhe shtetin tonë, shpëtimi, do me thonë, janë vaksinat. E ata që tashmë i kanë marë vaksinat, apelojnë që këtë ta bëjnë edhe të tjerët. I kësha aplikuar që mi marë të gjithë. Kus ko që? Nuk e di, a dhe frën masalena ma tepër a ma mira, ku që apët përse di, ta shumë barë që shështë. Po, u kusha, se do mësë me le plesë, dhe se kur unë, u kusha shumë zirru e le të marrin. Në 24 ore të fundit, janë dhe 1.999 dozat vaksinës kundër COVID-19. Pri fillimit e vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës, janë dhe 1.621.804 dozat vaksinës, kurse 764.423 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. E vaksinimi i rregullt i fëmijëve nga mosha 0 deri në 18 vjeç po vazhdon të zbatohet. Tashmë në disa shkolla fillore në Prishtinë janë dorëzuar listat në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Përderisa nxënësit e shkollave të mesme për maturantët pritet të vaksinohen vitin tjetër. Kronika në vazhdim sjell hollësitë. Përveç imunizimit kundër COVID-19 që tashmë ka filluar edhe nga mosha 12 vjeçare në vendin ton, vaksinimi i rregullt i fëmijëve nga 0 deri në 18 vjeç po vazhdon sipas planit apo siç njihet ndryshe si programi i zgjeruar i imunizimit në Kosovë. Nga Ministria e Shëndetësisë kanë bërë të ditur për RTK-n se pavarësisht pandemisë nuk kanë pasur asnjë ngjecje gjatë këtij viti dhe vaksinimi i rregullt është duke vijuar normalisht. Prindërit nga ona e tyre duhet të jenë të kujdesshëm që të respektojnë kalendarin e vaksinimit të fëmijëve të tyre dhe t'i dërgojnë ata për vaksinim, siç i kanë datat në kalendar. Në shkollën Elena Gjika në Prishtinë tashmë lista për rreth 330 nxënës të klasave të para dhe të gjashta është dorëzuar në qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe janë në pritje të imunizimit të nxënësve të kësaj shkolle. Vaksinimi i rregullt, siç ka ndodhur vitet e kaluara, tashmë janë kërkuar nga qendra kryesore mjekësisë familjare të komunës së Prishtinës, na janë kërkuar listat e nxënësve të klasave të para dhe të gjashta. Ne tani më veç që kemi dërguar dhe ne jemi njoftuar që shumë shpejt do të vinë në shkollë dhe do të kryen atë procesin e vaksinimit të rregullt për këta fëmijë. Kurse në shkollën e mesme imunizimi i rregullt zakonisht bëhet në muajin prill. Në gjimnazin Ahmet Gashi janë rreth 450 maturant që pritet të imunizohen vitin tjetër. Këtë vit ende nuk kena bëni njoftim nga Ministria Shëndetësisë për vaksinimin e maturantët, klasë dhe 12-ta, që zakonisht bëhet imunizimi kundër tetanusit, edhe në momentin që ata na bëjnë kërkesën, do t'i bëjmë listët dhe do t'i ofrojmë mundësinë për vaksinim të rregullt, ashtu siç parashihet nga Ministria Shëndetësisë. Në anën tjetër, infektologu Ilir Tolaj ka thënë se në asnjë mënyrë nuk guxon që të largohet nga kalendari vaksinimi i rregullt i fëmijëve, pavarësisht pandemisë. Në qoftë se vaksinimi ka dështuar për smundet cilat i përmendëm, atër Kosova mund të përballet me epidemi të këtyre smundjeve në të ardhmen e afërt, duke e prunë një situatë jashtëzakonisht pavëleqme. Fëmijët në këto mosha vaksinohen kundër tetanusit, defteria kolës e të tjera.
Rreth orës 17 në rrugën rajonale Mitrovic Zubin Potok, gjithsisht në fshatin Zhabar të Mitrovicës, ka ndodhur një aksident trafiku ku përpasoi një këmbësore ka vdekur. Sipas policisë, nga hetimet fillestare në këtë aksident kanë qenë të përfshirë një automjet me targa vendore dhe një këmbësore. Vdekjen e 70 vjeçares e ka konstatuar miku në spitalin rajonal në Mitrovicë. Një siti i hetimeve të trafikut rrugor ka arrestuar ngasësin e veturës dhe janë duke vazhduar me procedura të mëtejme, thuhet në njoftimin e policisë. Rreth 15 shtëpi të shqiptarve në lagjen Kroi Vitakut në pjesën veriore të Mitrovicës tashe 5 ditë janë parrym. Banorët thonë se askush nuk po i dëgjon për hallin e tyre dhe se këtë veprim e quajnë të qëllimshëm. Sipas banorëve, nga distribuimi kanë thënë se shkyqja është bërë për shkak të ngarkesës, por se shtëpitë e serbëve afër nuk janë arsirë si kurse të shqiptarve. Tash e 5 dit janë parrym dhe askush nuk po uaqan halin. Jemi në lagjën Kroi Vitakut në veri të Mitrovicës. Në këtë pjesë në të cilën banojnë serbët, ka rrym. Mirë po, në anën tjetër, në të cilën gjendën 15 shtëpi të shqiptarve, tash e 5 dit janë parrym. Banorët thonë se askush nuk është duke i dëgjuar hallet e tyre. Fatkesisht, fjalët e tyre janë të shurta, kanë depërtuar veshpe derë në derë, amo me neve së marë kërkush. Peshehni që është momenti që mundet mu bindë djeri, mu vërtetua, shpia të nga krejtë tërsume. Kem njerë smut, kërkush smarët me ta. Qka me ju thonë në juve? Pas që nuk kemi, kjo është diqysh diskriminim, racizm. Rrymen të nga, ne e kanë shkyqë. Qa me ju thonë në juve tjetër, ma shumë se që ka që. A i thot se mezi po arrin që të ngrohen me drunjë, përderisa thekson se janë ankuar gjithkund, por nga distribuimi i u kanë thënë se për shkak të ngarkesës edhe është ndalë rryma në këtë pjesë. Na jena, dhe me thonë, 2-3 shtëpi që nuk kemi, ata janë 110 familje e ata nuk përbojnë ngarkesë. E tash, bën e barazimin edhe kur gjumë ma tepri s'ka që ka nevoj me full. E kush ju ka thonë që për shkak ngarkesës ju kanë shkyqë? Ata distribucionit pjesës veriore, ata drejt për zdrejti, me shtylla, me qka ka, i ka ne për ora tëna, ne për prëna tëna, nasi kena kundështue. E qitash, me nalon nërësirë, kështu është diçka, e hatash me kja. Jemi të mlefuesën, jemi nervaz. E disa të tjerë të cilët nuk pranuan të flasin para kamerës, thanë se ky veprim është i qëllimshëm sepse dëshirojnë që të gjithë shqiptarët t'i largojnë nga kjo pjesë. Krusha e madhe Raovecit përkujtoi sot heroizmin e 8 djemve të Anadrinis që ran për lirinë e Kosovës më 40 orë të vitit 98. Ata u flijuan për atë dhe në maljet e Pashtrikut teksa furnizonin me armë, municion ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Krusha e madhe e komunës së Rahovecit ka nderuar 8 dëshmorët e rënë në Pashtrik në dimrin e acar të vitit 1998. Ata ishin bit më të guxim, shëm që pati koha kujton Qemal Krasniqi, i cili i takoi ata djem për herë të fundit në ato ditë dimri. Po ishte një vullnet i jashtëzakonshëm i tyre për të futur në Kosovë me çdo çmim dhe ata e paguan çmimin e lirisë. Rrugtimi i tyre mbeti në gjysmë, por idealet e tyre u vazhdua dhe sot jam i lumtur që këtu bashkë me familjarët, shokët dhe miqtë kemi mundësi të bëjmë nderim, respekt dhe homazh për të rënët për liri. Kryetari i komunës së Rahovecit Ismail Latifi tha se misioni i djemve të Kosovës ishte i lavdishëm dhe duhet të transmetohet ndër breza. E pavdekshme është vepra e 8 dëshmorëve të Pashtrikut, ashtu siç e pavdekshme është vepra e 8 dëshmorëve të Kombit, kudo që ran në përbeteja, në përpërpjekje për një qëllim e ideal të vetëm lirinë dhe bashkimin e atë dheu. 40 orë është ditë dhimbje e krenarie në Krush dhe jo vetëm, tha kryetari i fshatit Selami Hoti. Është një ditë veçantë, është një ditë dhimbje dhe krenarie, një ditë e cila ka ngelur në historinë e popullit shqiptar, e shënuar me shënjat e arta, me shënjat e UÇK-s, ditë e cila do të vazhdojnë
të rritet edhe më e madhe, njëtë sigur se edhe vetë historia e lavdishme e popullës shqiptar. Aksion si ky 4 dhjetorit i Muhamet Malsorit dhe 7 heronjve të tjerë të Krushës do të zhvilloheshin sërish në malet e Pashtrikut pas 10 ditësh. Vazhdojmë edicionin tutje, ndërmarja publike komunale trafik urban në kuadër të masave parandaluese duke zbatuar rekomandimet e institucioneve ndaj virusit, ka njoftuar të gjithë përdoruesit e transportit publik se për arsye të ruajtjes dhe parandalimit të virusit, nga data 6 dhjetor mund të ofrojnë shërbimin me vetëm 50% të ulseve, përkatësisht pranimin me 17 udhëtar në autobus. Disa qytetarë, si përdorues të transportit publik, ky reduktim nuk është pritur mirë. Ata thonë se kompanitë e transportit duhet të shtojnë kapacitetet në mënyrë që udhëtarët të mos mbesin në rrugë për orë të tëra. Qytetarët serbë në gjithë Serbinë janë duke protestuar masivisht kundër miratimit të ndryshimeve në ligjin për shpërndësimin dhe ligjin për referendum, të cilat i ka prezantuar presidenti serb Aleksandar Vučić. Organizatorët e protestave thanë se Vučić po i varros institucionet serbe. Protesta është përcjellë me përleshje të mëdha. 10 ramira qytetarë të Serbisë janë përgjigjur thirrjes për protesta dhe kanë dalë në rrugët e qyteteve të tyre duke bllokuar trafikun në urat dhe rrugët kryesore për 2 orë të plota. Protestuesit, të cilët e kundërshtojnë hapjen e planifikuar të një miniere të litiumit nga ana e kompanisë ndërkombëtare Rio Tinto, e cila sipas protestuesve do të dëmton edhe më shumë ambientin në Serbi, u paraqitë në protesta përkundër një fushate të madhe të paralajmërimeve dhe kërcënimeve të nisura nga autoritetet në Beograd. Shumë aktivistë dhe qytetarë të thjeshtë kanë raportuar se nga orët e mëngjesit policia u paraqit në dyert e shtëpive të tyre, apo i thirrën në telefon për t'u porositur të mos dalin në protesta, pasi që do të ballafaqohen me gjoba apo dënime me burg, dhe se policia nuk mund të garanton sigurinë e tyre. Në disa qytete u raportua edhe përdhunë mes protestuesve dhe grupeve të huliganëve të futbollit, apo të përkrasve të prezidentit Vučić, të cilë culmuan protestuesit me gur apo mjete pirotehnike. Protestuesit thanë edhe se gjatë protestave kishte shumë pak prezencë policore, gjë që si pas tyre u bët qëllimisht për t'i lejuar përkrasit e qeverisë t'i culmojnë protestuesit. Kjo është protesta e dytë e madhe thirrur për të kundërshtuar planet për hapjen e planifikuar të minierës, dhe organizatorët thonë se do të ketë edhe protesta tjera. Shumë pjesëmarrës dhe aktivistë të ndryshëm civil thonë se protestat nuk kanë të bëjnë vetëm me minierën e planifikuar, por se janë të drejtuara kundër presidentit Vučić dhe sundimit të tij autokratik. Vučići dhe zyrtarët tjerë serb i kanë kritikuar ashpër protestat dhe kanë thënë se ato janë të organizuara dhe financuara nga vendet perëndimore, të cilat dëshirojnë të destabilizojnë Serbinë dhe ta sjellin opozitën në pushtet. Të nderuar shikues, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura. Faleminderit për vëmendje, miropafshim.